Shi, vi vesh. Shiko për të dal nga mirimin që të ka zënë rreth rrotull. Dëgjo për të kuptuar se gjithçka ka ndryshuar. Uj, mirimi nuk lidhet më vetëm me mungesën e ujit, apo të veshurat. Mirimi nuk lidhet më as me mungesën e plaçkave. Vetvetja, të mos qeni vetvetja, po, ajo të bën vërtet mirushëm. Bën mirushëm nëse ti ke më gjatë në dorë telefonin, sesa dorën e dikujt tjetër, apo ndonjë librin, atë librin që do duhet ta shpjetosh, lexosh në leksione. Ndoshta je vërtet i mirë, je mirë nëse ti nuk arrin të gjesh në fakt dallimin midis një buzëqeshje apo një buzëqeshje kompjuterike. Mirisht në fakt ke humbur shumë kohë, vërtet ke humbur shumë kohë duke marrë shikime to numerike, ndonse të duhen vërtet ato shikimet reale, ato shikimet e syve vërtet. E po, mos u paniko, gjithçka është në kontroll, mund t'ja dalësh në ban. Shmangu këtij mirimi që të ka zënë rreth rrotull, mbledhu prapë me shok për të ndarë ide, ndoshta bën diçka vërtet shumë të mirë. Xhanë, merr biçikletën, hypi, bëj xhiro me të, udhto, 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 derisa të kuptosh që gjithçka ka ndryshuar. Mirimi në fakt duket realisht, sikur lidhet shumë me mungesën e çka është thelbësore, çka është vërtet e nevojshme, çka është esenciale. Ndoshta është lumturia, mungesa e lumturisë, po në mungesë lumturisë atëherë ti do të jesh i mirushëm. Ne në fakt gjithë mendojmë për ajsin sikur ka lule, sikur ka dritë, sikur ka diell. Po në fakt a si kemi edhe këtu? Midis nesh gjithmonë janë gjendur këto. E në fakt ndryshimi e di çfarë, gjo për të kuptuar se asgjë s'paska ndryshuar.